Gjensil, mirëmëngjes. Si duket Korça sot, ku nis edhe rregulli i ri që maska tashmë do të jenë me detyrim mbajtje e tyre? Mirëmëngjes Bruna, atëherë ky është imazhi që qytetarët korçar duket se e zbatojnë qysh prej mëngjesit. Në fakt prej orës 6 tani më ndodhem në terren në katedralen e qytetit të Korçës, aty ku ende nuk kam parë asnjë qytetar i cili të mos ketë vendosur maskën dhe të thyej rregullin e aktit normativ numër 32 mbi vendosjen e maskës. Nga informacionet zyrtare të cilat kemi mundur të marrim në drejtorinë vendore të policisë së Korçës, na është bërë me dije se nuk do të ketë postblloqe policie jashtë normalitetit, pra ndryshe nga ditët e tjera, por më tepër se 100 forca policie, pothuajse nga të gjitha sektorët, do të jenë në teren në një monitorim të vazhdueshëm gjatë gjithë ditës në qytetin e Korçës. Po, si do të mbikëqyrën qytetarët me pjesën e gjobave? Gjensil, në momentin që, pra, me që se nuk ka forca të shtuara, si do të mund të mbikëqyrën qytetarët? Ajo që ka dihet me siguri se këto mbi 100 forcat policisë do të jenë në teren, nuk do të jenë të stacionuara vetëm në një pikë, por do të jenë të shtrirë në të gjithë terenin e qytetit të Korçës, ndërkohë që ende nuk dihet, duhet të thënë që ende nuk dihet nëse do të vendosen gjoba apo do të ketë këshillim ditën e sotme. Është një informacion ende i pasbardhur kështu në qytetin e Korçës. Ajo që ka dihet me siguri është se në rast se një individ i cili kapet në shkelje të aktit normativ numër 32 dhe në rast mungese të kartë se identitetit duhet shoqërohet patjetër në komisariatin e Korçës. Ndërkohë që për të folur, nëse kemi kohë vetëm fare pak mbi reagimet e qytetarëve të Korçës, edhe në kronikën përpara 2 ditësh që kemi transmetuar në Euronews Albania, pothuajse të gjithë qytetarët e qytetit të Korçës tregojnë në refrenin për kamerën e Euronews Albania se do të mbajnë vetëm një mask gjatë gjithë javës, për shkak se është e pamundur për ta në mënyrë ekonomike pjesa e ndërimit të maskës çdo ditë. Pjesa më vulnerabër, pjesa më e prekur ishte pjesa e pensionistëve të vetmuar. Po, Gjensil, përsa i përket çmimeve të maskave, si ke parë to? Ka patur ndryshim gjatë ditëve të fundit? Ka qenë pothuajse çmimet e njëjta që kanë patur edhe muajt e fundit. Një mask varion nga 100 lekë të reja deri në 300 lekë të reja. Flasim për maskat e thjeshta, ndërkohë që duket se në treg kanë filluar të hyjnë edhe maskat tekstile, ato të cilat janë shumë përdorimshme dhe lahen. Ndërkaq, po gjatë ditëve të fundit, qytetarët kanë qenë më të sensibilizuar në mbajtjen e maskës, ndoshta për të përgatitur kështu dhe për datën 15 tetor, kur hynte në fuqi rregulli i ri për mbajtjen e të detyrueshme të maskës. Për të qenë të vërtet, Bruna, edhe në fjalit paraardhëset mia, duhet thënë se qytetarët janë të vetëdijshëm se në rast se maska nuk ndrohet, ajo nuk është më higjienike. Çka nuk kuptojnë që qytetarët janë të detyruar për të mbajtur maskën dhe ndihen të detyruar për të mbajtur të. Ditët e mëparshme, le të flasim për një muaj më përpara apo edhe ditët e fundit, qytetarët korçar nuk kanë qenë në maskë për të mbajtur maskën. Duhet thënë që masat që kanë qenë edhe më përpara mbi pjesën e distancimit social, larjes, flasim për pjesën disinfektantëve në përbare dhe në restorante, duket se nuk është përdorur aq shpesh kohët e fundit. Mirë Gjensil, të falenderoj për informacionet që përcollet drejt për drejt në studion e lajmeve.